Unë jam këngëtare, unë marr frymë, di të marr frymë. Merr pak frymë. Jam këngëtare, mos e harro. Mos e harro, unë marr frymë perfekt. Qetësohu, pak më e qetë, qetësohu. Femën je, nuk ka hije të konë. Jam shumë e qetë, jam shumë e qetë dhe më ka shumë hije. Sepse ti vjen këtu dhe mbron Gretën. Dhe kjo është, kjo, kjo te publiku, pse mbron Gretën? Po sepse sipas te publiku ka shpëtu Gretën. Hapi veshët, o Brikena dhe hapi sytë. Hapi sytë, më beso. Unë po, unë s'kam nevojë as për mbrojtjen tane, pra po ta them troç. Në qoftë se ti do me majt mbrojtjen për Gretën, vazhdo. Je një pozicion loje që nuk të favorizon, më beso. Po është e frikshme të rrish me Juelen e me Rogertin tani, sepse do të marrësh presionin e lojës. Erdha me pi një cigare, kush është tu nejt me juve që ai të fol, mos fol gjana pa lidhje. Jo me nejt, jo, jo me nejt, jo me nejt, me shpije në motër, se nuk është të rri me juve se... Nuk e kisha prit kurr, kurr nuk e kisha prit që ti do marrësh anën e Gretës, kurr nuk e kisha prit. Në asnjë moment nuk e kam majt. Kurr, kurr, edhe të nxjerrësh të, të, ti gjen çdo lloj momenti me dobësu Juelën, e ke tregu dhe kur unë kam pas ndoshta nevojë për ty, edhe tani e tregon. Edhe tani. Do të Unë ma herët debatova me atë që nuk e lë njerin me fol. Sepse vllai i madh e ka pa kush po, është faj. Tregohu pak femër, o Juela, le me fol një njerë tjetër. Nuk respektoj gratë edhe nanat. Asnjë femër këtu mrena ti nuk e lën me fol, veç janë nisi CD e prishur. Paktën me mu, që s'jam të